Ka dalë mrekulli, ha? Ndreshimit i ka bullet, të, i ka bullet, shumë i ka bullet. Si ka lut? Me i zeqin. Ha, shumë, shumë. Me i zeqit ka arda që i gjithë kontet. Mrekulli ka dalë. A, po vende linje këtu, këtu besoj do bërën dhe trotuar në këto që të regullohet, tamam. Tani, kush është drejtori isha? Ti e Elona, e famshme, shumë, shumë mirë. Edhe i bordi prindërve? Perfekt. Po i keni 170 nëzënë si keni? Me gjithë kopshin kam 210. Me gjithë kopshin 210? Mashallah, asë marrë mësysh. Më bëtë shumë qefi, edhe jarën në ndimoj këtë gjamë me fondet në njerë. Lypja e ka të faqin e zesë, për nuk të le pa gjo. Kështu që ne thamë, që do bëjmë si shtet, 1-2-3 shkolla, në kanë gjelë dhe 2-3 tjera. Kush do në ndimoj? Shokët. Me jarën kemi mbjell PEM, kemi bërë kënde lodrash, të shi shkolla Lalmi do jetë. Tani na duhen vetëm notat 10, nga kalamajt. Qofse marim notat perfekt, atër ja ka vlejt. Me stafim si morë si e? Me stafim jam mirë. I ketë, do më thoni, i ketë përmbushur ato. Me staf të mirë, dhe të përgatitur. Shiko, është... është i zonë që ka shumë nevoja. Edhe kur kemi folë me banorët, po më vjen njërë, ja, këtu po bëhet shkolla, atje po bëhet 20 kV. Në i vënd tjetër fusha, në i vënd tjetër shpit, në i vënd tjetër bonus i qeras. Pra të mundohemi që duke ndarë punën me shokët, se cilit zërë nga një ngastër, ta pastroj, ta reguloj edhe të rritet vlera. Edhe në këto zona, kemi parë që fëmijet edhe mësojnë më shumë, edhe e vlerësojnë sakrificën. Ndonjëherë të bësh punën e 100 në Tiranë, nuk të ka ish dukë, se sa të bësh punën e parë dhe të mirë në Lalmë. Edhe tha, më mirë bëjmë shkollën Saglam dhe bëjmë njëre mirë, se sa me Arna, një ditë Suvan, një ditë Bojën. Po këtu e keni bërë pak si lulishte, si vënd, po, shumë mirë. Êshtë ambjenti kopshin, se kopshin ka hirin e në andej, dhe ati është kopshin. Perfekt, edhe këndin do e bënë ati në fund, e? Qa do bëjmë, do vejmë një plak, do vejmë dhe jarë ambasadori një? Ajde, jarë, vejmë këtu. Plakëm këtu. Ashtu. Perfekt. Super. Kryefare, klasa të kam kanë mbaruar, janë 5 klasa i gjithë për nga të një shtesë. Kjo është ndërtim apo një ndërtim? Është rindër tim të parë. Po, po të shkosh janë mure të reja nga këto. Ishim janë më kaluar me konstruim dhe të të petër. Shumë shumë mirë ka dalë. Bëm disa modifikime në shafti. Ku me mbranë evaporimi, ku me polesterolin 2-3 sa izolimi. Bravo, super. Shumë shumë i ka dalë. E shofë dhe tavan i varë. Kompresi vetëm dhe farët në shtresa, sepse objekt është bërë para 3 javësh, dhe do vendosim parketin në fund javë. Kjo është pjesa shtesës që kemi bërë. Pjesa shtesës. Po, po. Është salë për mësusi që mund gonte. Perfekt. Kurse poshtë është parashkollori. Shumë shumë mirë. Nëse këtu janë klasa më të vogla që... Shumë shumë mirë. Fantastike. E kjo ndryqimi LED me dritë bardhë. Se ka dhe ndryqim natural, ka dhe ndryqim LED bardhë. Shumë shumë mirë. Krasu me që ka qenë. E di, e di, e majme që ka qenë, se isha që ditë në parë. Gjenë njësa vite ishte? Pa, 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 pa. Shumë, shumë bukur, bravo. Ishte me bardhë në... Po, kjo ndryqimi i bardhë, plus që drita e mirë që vjen nga jashtë, bën gjithë diferencë. Bën gjithë diferencë. E dhe radiatorë, shtu në dhe redo, se kanë dhe nga rastishte. Pa. Ishte ndryshe, po. Ishte pangroje, shumë, shumë mirë. Sistemi qendror, po. Këtu nuk bën shumë ftot, po ato javë që bën ftot, pak të ne di që kemi kaldajnë dhe radiatorët edhe. Se 2-3 javë bën realisht ftohtë i madhë. Por në varësi të stinë, se tani po qmerë në destinë. I erë shumë ftohtë, i erë shumë vapë, i erë shumë pshi, i erë shumë thatësirë. Po e di që të pakën i kemi radiatorët edhe pra i që kosa do jetë ftohtë është super zgjidhje. Bravo i qoftë. Kemi gjëra tjera për të parë? Zbresim poshtë atëre që të falenderojmë dhe njerëzit. Të klasët e tjera janë njësoj, o? Po e shofë. Po, edhe kanë bërë nga një në bank që të ruajnë dhe distancën edhe kalamajt janë sigur. Ndërkohë kemi marrë gjithë kanalizimin jashtë. Po, e pash. Gjithë ujërat. Që të kullojnë gjithë ujërat, shumë shumë mirë. Në vendet disa fonde shtesë. Jarë, aty do bëhet dhe trotuare këto që fëmijët janë të sigurt. Po. Edhe të kenë një mos dalin direkt në rrugë, por në trotuar me kangjëlla. Shumë mirë, shumë mirë. Që do ecim shumë shpejt.
Drejtoresha, po pjesa e shtuar, ju ka dhënë një hapësirë, më duket, për sallë mësuesish. Një hapësirë për një klasë, një sallë të bëvë mësuesën dhe kopshin. Po, s'është keq. Kopshin të bashkë në shkollëve. Ju lumë shënduart. Bravo ju qofë, faleminderit shumë. A se kështë menu një iqë do kishte kopshtë edhe parashkollorë në Lalmë. Dhe vetëm ideja që se çdo fëmijë që vjen këtu liron një palëprindër që s'duhet rrinë në shtëpi, po shkon në punë. Sidomos Vaçari, që është këtu e gjitha zona industriale, ka punë sa dush, praktikisht prangose një maman në shtëpi, prangosin, kuptimin e fjalës që okupohej me një fëmijë që tashi do vinë kopshtë dhe ajo nëna do shkojë të cilë i rrogë. Se ndallin nga zona tjera që s'ka punësim, kjo është zona që është mush me fabrika, mush me linja prodhimi. Kështu që nuk është vetëm një fëmijë që do vit socializohet me të tjerët, është një familje që fiton i rrogë se lirohet dikush të shkojë të punojë. Që duhet me pa potencialin si zinxhir, jo vetëm një fëmijë që okupohet me lodra. Jo vetëm edhe kostot të familjes janë shumë të ulta. Po. Sepse normalisht do duhet i çoni në kombinat. Po, po. Tjetër. Edhe numri i nxënësve pastaj ulet atje, vetëm si janë mos i nxënës bëjnë më mirë. Po. Janë atë po diskutojnë pak mbar, kaq shumë vite që nuk kishin parë investitë, po. Se mendon ndonjëri. Bravo. Që po realizohet është për. Bravo, bravo. Forca, forca, forca. Ka vite që nuk është bërë investimi më. Dhe kive për banorët e zonës është një arritje shumë e madhe. Janë gjithë shumë të kënaqur. Ka akoma një traditë bashkëpunimit midis anëtarëve çeke dhe bashkisë Tiranës. Mbas tërmetit situata këtu njësojës në të gjithë Tiranë ishte shumë e keq. Edhe neve duam të dihmoj. Jam shumë e kënaqur që tani është aqesh sepse ishte shumë keq. Çuna dhe gocat që janë pjesë e këtij projekti e këtij suksesi të bashkëpunimit mes Bashkisë Tiranës dhe ambasadës çeke kaluan pjesën më të madhe të pushimeve në projektin e Lalmit. Po unë dua t'ju them jo vetëm bravo ju qoftë, por absolutisht ja ka vlerë kjo sakrificë, sepse do kthehen fëmijët nga pushime, do kthehen fëmijët nga gushti, do kthehen fëmijët nga shtëpitë, do kthehen fëmijët pas një viti të pandemisë, një viti me tërmete, sigurisht izoluar për një kohë të gjatë për të socializuar me shokët e tyre, por në një ambient absolutisht më shumë dinjitos. Ne kemi shokë të mirë, edhe falë këtyre shokëve ne kemi mundësi këtu të bëjmë shkollën Lalmë, në Allgjat po bëjmë shkollën në Allgjat, në Sharr me ca miq të tjerë bëjmë shkollën në Sharr, në Vaçar do jetë bashkia që do ndërhy. Kështu që fakti që vetëm në një territor të vogël, me një rrezë 1 kilometër nga kjo pika ku jemi, ne kemi punuar në 4 shkolla, do të thotë që realisht e kemi mbështetur karrige në 4 këmbë. Tani më vjen mirë që po punohet me linjën e 20 kV-it, më vjen mirë që në një vend tjetër ishte nisur kantieri i ushqyesit. Por ama shkolla është këmba ku rri shoqëria. Ne po punojmë jo vetëm këtu, po në shumë shkolla të Tiranës, ne do hapim shkollën në 1 qershori, që është prapë pjesë e njësisë administrative që mbulon në Blerina, po komplet në anën tjetër në zonën urbane do hapim shkollën Jeronim Derata me miqtan nga Katari, do hapim disa shkolla të tjera rurale ku ne kemi bështesa. Ndërkohë, mi bëjthirë të gjithë qytetarëve që kanë shkuar kontratat, paraqiten post për të marrë paratë, kaluam dhe një listë me 1500 pagesa të tjera tërmetit ku qytetarët e Vaçarit do të gjejnë emrin në atë listë, të shkojnë në njësinë administrative, të bëjnë kontratën, ne t'u japim paratë, t'i gjejë viti i ri shëndosh, edhe shtëpitë e reja që jemi duke bërë, duke qenë se kemi filluar lagjën e re pranë njësisë administrative, edhe shtëpitë individuale. Kështu që kur thoshin gjyqet tona, jo çdo e keq e vjen për keq, ndonjëherë një fatkeqësi ose një sfidë e caktuar na sjell mundësi për të bërë gjërat shumë herë më mirë, edhe shumë herë më të forta. Kështu që bashkohem me Blerinën, duam që çuna dhe gocat e Lalmit dalin me 10-ta. Është falënderimi dhe mirënjohja më e madhe për mua si kryetar bashkie, për Jaron si ambasadorin çek dhe për gjithë stafin që ka punuar këtu. Nëse ne do shohim që në fund të semestrit këtu do ketë 10-ta zyshelona, ne do ndihemi super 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 të kënaqur. Siguroj që do ketë 10-ta. Mirë, shpresoj. Jo me hatër, 10-ta të merituara. Këtu janë të merituara. Shumë faleminderit gjithë. Shumë faleminderit gjithë. Rofsh. Faleminderit.